Ky është prezantimi I parë me Durrësin. Kjo tabel, e cila gjendet tek rreth rrotullimi I urës së Dajlanit, shërben për t'i kujtuar shoferve dhe pasagjerve që vinë nga autostrada se kemi mbërritur në Durrës. Por gjithashtu, ajo shërben edhe për të treguar realitetin në të cilin është zhytur sot hyrja e qytetit. Kjo tabel e sinjalistikës rrugore e ngulur mes plerave, inerteve, ujrave të zeza e të tjerë dëshmon se kemi mbërritur në Durrësin turistik dhe në qytetin që dikur ishte taverna e Adriatikut. Këto plera nuk tregojnë vetëm një ndotje vizive apo një gur kilometrik në fundin e autostradës, pasi ato dëshmojnë mbi të gjitha se qyteti ynë është lënë në harres. Problemi bëhet akoma më impret kur kjo harres bëhet në prag të sezonit turistik, nga I cili rigjallërohet dhe rimëkëmbet jo vetëm ekonomia lokale, por edhe ajo kombëtare. Qytetarët paguajnë taksa për një qytet të bukur, të ndriçuar, të pastër dhe të gjelbëruar. Nuk do të kishte asnjë vlerë investimi prej miliona eurosh I sheshit liria, kur rruga që të çon aty do të kalonte mes papastërtive.